Cili personazh realisht të ka pëlqy aty brenda mas shumti? Me cilët kam pasur unë marrëdhënie Jo, më të s'ko mirë? lidhje. Apo Me, në Një i lojë. cili ka pëlqy vetëm ty, vetëm një. Po, Jo si- që ke pas shoqëni, po si që ka pëlqy vetëm loja e personazh, tij. si karakter. Po themi nga si ana e karakter. lojës, Po, strategjisë. nga ana e lojës, po. Ka disa Që nuk e ki lojtarë. shoqëni, që nuk e ki shoqëni. Do Okej, s'ko lidhje. Ka Po e disa... ki, se ki s'ka lidhje, po cilën e ki të preferuar? Unë dua ta di ato që nuk e ke shoqëni. Mirë, mirë, ka disa lojtarë, se unë s'mund të them veç një. Një, A, thuje që, s'mundem. një thuje që Jo, nuk e jo. ki. Hajde, e ki preferuar. S'mundem se ka disa. Okej, Okej, hajde tre. Endrin po e dim. Po ti Shoqëninë që unë e, nuk po e du që ki cilësën raport që mirë me është ta. ma i aftë në fakt në lojë dhe që din me lu lojën ma mirë. Ka disa persona, nuk mund Okej, të them. thuj tre persona. Okej, po i them disa. Hajde, hajde. Normalisht dihet Moza përpos çdo gjë që njerëzit mund të thonë, nga ana personale mund të ketë probleme me shumë njerëz, por nga ana e lojës është lojtare e fortë. Sara është lojtare shumë e fortë.